Përshëndetje vajza, shpresoj që ti jeni mirë. Unë jam shumë mirë dhe madje siç e shikoni, sot kam marrë një lukë tjetër. Tash të kthehesha kështu mbas në kohë se kur po shikoja një herë profilin tim, por tek make-up-et kisha bërë shumë piktura, shumë gjëra në fytyrë, saqë thash, ke kohë pa bërë make-up, çfarë po bëm kështu? Siç e vini re, unë sot kam marrë me një look jo pak të veçantë, po shumë të veçantë. Për arsye sepse nuk kam ndryshuar vetëm pjesën e syve, por kam ndryshuar edhe pjesën e vetullave. Më pëlqen që të ndaj çdo gjë me ju. Kështu që unë them, ti lëm të llafet e kota dhe të vazhdojmë me punën. Aplikoj ngjitsin. I kreh për të bashkuar qimet e vetullës me lëkurën. Fondantinda është e Purobios. Mbuloj pjesën e ngjitësit, duke e përhapur që të mbuloj gjysmën e vetullës. Iku dhe vetulla. Me ndihmën e furçës, marr pudër dhe e vendos në vend make-upin. Me bëjën e vetullave, do t'i jap formë dhe do t'i theksoj vetullat. Tada, një vetullë ngritur, koha për concealer. Po mbuloj hapësirat që mund të kenë ngelur pa u prekur, nga pudra dhe make-upi që vendosëm në fillim. Më pas, do t'a korrigjoj me ngjyrën që ka fondantinda. Peneli, koha për të pikturuar pak. Si fillim, po bëj një zemër. Ja, shikoni sa bukur. Vazhdoj vizatimin sërish. Bukur apo jo? A, sa bukur. Bëjte një trajqme ngjyrën e fytyrës me ratët poshtë syrit dhe kapakëve të syrit. Mendova ta bëja më të lezetshëm ngjitsin, mos ta lija ashtu të bardhë vetëm dhe shkruajta emrin tim Angie. Një puthje për ju. Tani do ju tregoj dy furçat që unë ja dhuroj për hapjen e toneve të syrit. Janë i naked dhe gauche. Janë perfekte, vetëm duhet t'i provoni se si përhapen tonet. Ngjyrën kafe aplikoj tek cepi i syrit dhe tek harku i vetullës. Në të njëjtat zona, aplikoj edhe ngjyrën e zezë. Mos harroni të vazhdoni përhapjen deri lart. Marr concealer tek paneli dhe vendos tek kapaku i syrit. Vendos pudrën për të na zgjatur më gjatë make-upin. Nuk e di pse më pëlqen ta bëj këtë sa herë vendos pudrën. Erdhi koha të heqim me engine. Iku. Tani vazhdojmë pikturën. Marr sërish penelin. Si që shikoni, unë po vizatoj një poshtë, një sipër syrit. Duke janë trenuar, vizatoj një sa të tjerë, në gjithë kapakun e syrit. Me ngjyrën kafe, bëj lidhjen e toneve me vizatimin. Ngjyrën kafe e vendos edhe poshtë syrit. Po hap kutin e qërpikëve. Wow, sa të gjatë. E lëm të thahet 1-2 minuta ngjitsin, pastaj i vendosim. Me rimel po zgjat qërpikët e poshtën. I jap shkëlqim harku të vetullës me ndihmën e highlighterit. Primeri është shumë i rëndësishëm sepse ndihmon në përhapjen më të mirë të make-upit dhe nuk e prish fytyrën. Mos harroni që ta vendosni edhe në qafë përveç fytyrës.
Marsërish pura bion. Është një fondotin bio, nuk ju prish fytyrën, për hapet shumë let në lëkur. Janë dy gjyra që janë të rëndësishme për fytyrën, dhe mbi gjitha mund qikoni dhe ndryshimin. Është një mbulim perfekt. Është super e mirë, ju ngellet vetëm që ta provoni. Këtë furçë do ta kthej me kokë poshtë, dhe si që kemi thënë, e përhapim konturin nga poshtë lartë, për të fituar këtë ngritje të mollzave. Përhapim tek balli, zona e mjekrës, poshtë buzës, dhe tek hunda bukur. Tani të vendosim blush. Duhet të qeshni që të vendosni blushin. Qeshni cheese. Bukur. Molza perfekte. Maja e hundës e si për molzave, kishin e bëj për pak highlighter. Lapsi buzve është i Golden Rose. Këtë e dini tashmë, e kam thënë shumë herë për konturimin e buzëve. Një viz nga njanë, një nga ana tjetër. Dhe më pas plotësojmë pjesët e tjera. Po plotësoj pjesët e tjera, po harova që kam një plagë. Ha, u kujtova. Korrigjues e shenjave. Sa gëzoj. Aplikohet me pika. Balancimi i ngjyrës jeshile dhe me të kuqin që ka plaga e bën që të mbulohet shumë mirë duke aplikuar make-upin final. Shenja u zhduk si me mojgji. Po vazhdoj konturin e buzëve për të dukur më të plota. Bëjnë disa viza. Pra bëhet një viz nga lartë poshtë dhe dy diagonal. Si përkaloj buzëkushin. Do ju tregoj një sekret. Aplikoj pluhur kaf si për buzëve për të dukur matë. Arritëm në fund, shpresoj që t'ju ketë pëlqyer. Faleminderit që më ndoqët. Second to me.